të gjithë të cilët kanë ambicie politike, duan pushtet, kanë vizion e ide për të mirën e qytetarëve, le të angazhohen, le të punojnë me çka dinë mundën dhe ju dëshiroj sukses. Por duhet ta keni parasysh që për këtë gjë nuk vendos asnjë kryetar partie, asnjë pretendent për çfarë do posti, për këtë vendos populli. Dhe mos harroni që ka vendos populli para 4 muajsh. Pra, populli në zgjedhjen e 28 dhjetorit 51.1%, jo 50%, 51, jo 51, po 51.1% ja dha lëvizjes për vendosje, me që rast ne ju afruam shumë pranë asaj shifrës 500.000 vota apo 500.000 zemra si shtemi ne, dhe vetëm shikoni rezultatin konkret. Lëvizja e vendosje 57 deputet, ndërkaq LDK, PDK, AK, së bashku 43 deputet. Pra ato trijat bashk 43 deputet. Ne lëvizja e vendosje me Partin Guxo edhe alternativën e PSHDK-n 57 deputet. Pra nuk jemi duke u krahasuar dy parti, po e gjithë opozita është 43 deputet e vetvendosjes 57, plus ne I kemi edhe 9 deputet të komuniteteve jo shumis, përkatësisht pakicave, gjithsej bëjmë 6-6. Rrjedhimisht, shikoni, njerëzit kanë dëshira, edhe kjo është normale, po nuk do të me ngatru dëshirat me fakte.